Kuen youtubera, kuen e gamera, mirë sërat në Gamecast TV, unë me që jem shtu me Endritin edhe me Shukin, Endriti ose Shukin, yeah, yeah. Zdi, kush i ka shti që ta tjerë, spin gjo, qëfar kjereve do nga mi marë? Pët pizgjenim ton i far kjere. Apo marim si rat trak, apo marim rat trak, traktora. Po këta nga marim tjetër, qka? Rat trak. Pët pët, unë pë marë, qëta pë marë pjahoj nërë? Unë pë marë rat trak. A, kuku mu, zdi e qëfar e më dul, burë. As mu, vëllë. Okej, okay, jep. Ka dojnë diqka krejt, jasht mose. Zdi e qëka kjo. Kuku shë ka bërë këtë bodhin. Unë e më traktori. Unë jam me rotat mua, jam me pare, qështë. Për oh. Nga? Tomë për në ka e busta mu tëk. Ja, mu jo. Kuku qështë për shqit ka që ki. Oooo, oh, shkova! Përshitka keq, përshitka. E, unë jëmë tërshu... Unë jëmë tërshu që si... Oh, shit, ma hini kjo! Që i ti jashtë? Oh, ka dole! Oh! Kape bile! Gjujti kape, mu! Kape, bravo, bravo, e kapa! Shty, shty, shty pat! Shuj se e kapa, që ku i gjeni dhe kjoj? Po! Po, mësëm kap! Mota! Tatatatira! A ka lut në njërë një bile qëto? Mu pushti... Kuku i ka lua të nët? Mu zboj gore. Ola. Mo mëre? Shkoj qërimi. Ra me të shpirti ti pas qërimi. Bac mu prish kjeri që shkoj me ndrej kjerin. A gjujte! Kuku, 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 kuku. O, mu sëm ka... Ku jeni ju? Sdi as vet ku jam. Solat për i kem qëtu. Wuuu, më shtyti fati. Për shtyti, shtyti. Hajde ka dole, mësu. Qfar mape e. A se s'pëllu me. Ma se tham s'kos. Që njona u blokuje. Kja që më gjujti. Qështë e një anena? Mirë ju, ju ato nga që shiri. I më ngull. Shumë keq, unë edhe fati e rangull qështu keq së përbujnë amendaj. Që to i kaloj une, po... Këto të tjera... Shumë shumë ishi, popa! Vesh që shumë dalë, heq. Njara u patë... Zvyn mund dalë, heq, mos u nalëni. Are ti kaloj... Në ka talë qëm, ta kisha marë... O, ta shë në zërë... Ku, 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 ku i ka e... Aj, tash i shoha qëm kjo, tash qo! A, pështu? Ja dhe mu! Ale me a? Po, po, po. Qërë është pa një? A, që jëllë qërimin! Mo, mësëm ka, bre. Bravo. Bravo. A, dhe dhe pak, mësë u dërzo. Pish. Rash. Ku që është më kapu kjetë? Që është të që? Dikush atë më shkujt. Dikush është, dikuj shku, o ka i shku, dikujna. O, oh. Kale, kale, ku je? O, oh. Shuj se s'jom ka di ka me shku. A ka bo kjevën dy fish, a? Ta është ti ki mungull diku në batës. Po thush, a? Po thëm, vëlla, që ata, që ajo e shpejt a ki mungull. A dhe zhu mundual heq batës. O, oh, I believe I can fly! A batës. Angullë. A ti batës. E kryva une! Mos boj gore! The finish! The first! Une i 5, i 4 t'jom shuj se dikon jom t'u e mrej. E kryva dhe une bas. E në 3 t'jera në finish. Bra. Une jom... A ka dhe në fësht t'u? Po mdo këtë që une. Hajt a këshujim kusho kë. Fati. Hajde fat. A këshujim që shpemer këta. Ja kom lënë dëmut për mas. Vë qërë, vë qërë. Ok, shët. Kjo t'ashtë qaj që kom e shku në finish, kom u kallë. Ku, që shma ka gjujtë ato e... Që që ka shkoj, ku, ku. Ti shu Allah e krymë ka. Po edhe une po shkoj op, po... Po une s'po i këto na kur, une po shkoj rethëm rethëm. Qërë qërë t'ashtë, qërë.
Nëse do me kryi tërë ti kam ngul. Po. E ka shukje, e ka krya? 4-shi, 4-shi mune. A ti e? Ti e sarete ja? Po be GP. E qëtu, qëtu, kënë zërë për t'i kënë. Unë, vesh fryje, mësunan, vesh fryje. Edhe këta e gjujti. Shkup të ty, shkup. A kënë të në për kinga? Po, po, dë në fëdyt jeni. Që është ka palu e, që këtë ma palen edhe këta? Që nëse, e, edhe paka. Po vazhdoj me garën e rollës. Oke, pjento të sono una ragazzi, mi ara... O, më falë su habita se keshë të rishtu. Hadë pjanisim garën e dytë. Qka du të me buo këtu burë, ju po mishtini do të shfarë keri po qenë. Shule? Signore, për favore... Këtë e në shule. Këtë e në shkoni, këtë e në shkoni. Shule se o futa unë në shule. Për favore, e bonëm kakarë. Shule, unë do këto. Shule, shule. Alu, ju shuk i bre. Kush është kjo që duli pare? A ka mo shole? Po, po tash je në kanalizim pats. Ta një t'i hisht. Po, a ka mo? Po, po, kjellën, jarë me këtyr sholen. Po, në nga? Po, lave, jarë, do është me këtyr. A, pëse s'm'ka zutë se ku me hi në kanal. Gjerë kësha ndru guma këto shumë mut. Rëshet kjeri. Krejt mut i Los Santosit që tu është. Po, dhe? Ehi, per favore, Enrito, come va? Come stai, ragazzi? Mia, va bene, e tu? Come... sapore di mare? Tutto ora, amore? Da una noce, da tutti... per tutti me... Hashtag pushti in italisht! Cadore, ma acetona? Era massacroi ca... Era shumë... Se più fatti, più a doi ca ne precicalizime. O ik për i rrugë, ik! Kujna? Fatit! Pja ndoj ka ne për shto ka analizime. Oh! A e paske bo kësia? I qëpar kjerë në mra për shko ka që kjo bra. Aj, ku po më shtini mërë vla. Qumë prap tuk i gjalli. A të patë shpan njerë spanjelisht. Aha, pse? A italisht mërë kështu full? E ka jeni ju në bëtë, ako mësi me ditë. Me fati një mune qëtu. Skuza fati, po du të në me kalu e ty e. Se ku marrë që këpojtin. Hajtë se këthe e shburë, së është gjohajo punë. E ndrejtë. Këthe e që më kalu e shuki. Normal. Kurse marrë është checkpointin, zdo gabi mune të apaguj. Zdo gabi. Kjo këti qka ekstra. Tash të kalu e shuki. No, split stream jetë u mara. Ah. Skuza, signore, skuza, skuza! A s'kena mu me këtë në shole, a? Po, po, ki? A i burë që ma keni qitë që t'mat me këtë në shole? I që a fatë? Eee... Ta ma në shole me këtë... Ku ku? Eee, fati! Fati, ne trullove, mor. A gjiki, mor, ti gjithë të bëqtu. Wow, qëvar këcimi! Qëvar këcimi, jash... Zdi di shka të nejë të mu këcy. Edhe veç duesh mi jep ona, shmajta si jepi. Me bo mi shku djata si kur une më ngulesh. Qke gjyra... A mi jep shumë ajo? Shumë... Ja ti mojë për shumë! Kuku! Kuku me të parën. A më shuki që ta po shërën. Me të parën, ej. A këceve shole? Po, këceve dhe i në opet të muti. Muuuuti! Në kanali zi. Kitë zibi kanali. A ti pëse... Po më shkon që kjo teni zetë shmirë se i gjelbër po përshtatet... Matë po përshtatet për këtë njyrë kanali zimit. Po se mërë në dha zemporë në mëne. Po që a i zemporë nësë po bënë mirë në përkallën të zibë, gjuna. Po mërë e është boba, për krejtë është boba. Ku me qu tash ka me la mirë, se vetë si ka faj, me si Mikia 20 dolar. A ti fatit pjadaj ke burë? Fatit shumë pjadaj ke në përqë të ceva, ha? Fatit është ekspert për cevave. E kom një kanalizime më aprish, ku du ka me thirë. E ku gjete më të lu tash? Se nga ka aprish në më halë kanalizimi. Po, vëlla. Ku gjete më të lu kjeri tash? Mos më rutullo. Endrito!
Bebe, shkojmë të poshte. A ju hire, ndrito? A, dhe shime. A ka farë DNF e sada, jo? A, unë, i fundit jo. A, mu i fundit? O, Allah. A ka marrë një kjerë prisht, bëc? E, zbana shtu me marrë kjerën e prisht, bëc. U më dhëm me shti zënë tërmën, këtu. A, zeki në dufte me shti për dërin, bëc? Eee, njoni spec ko ka? Më dhëm e në kjerët me shita, edhe pse kur si groj... Ja, edhe mu më dhëm e, shumë më dhëm e mu kjerët në këta me shit. Pse? Se di. Qef, i kolik si nuk, bëc. Unë i kom pas garasht, ka 10 kjera, 50 kjera, i kom edhe fishes. Unë e gati e kryva që t'map. Mos e kryni, që e hodi e nerë, nerë. Ej, unë e më përmas mecit, meci. A ti ke qaj i portokal t'ja? Yes, meci. Ama dhe një shonc, ama dhe një shonc. Që kjo këtimi ma i lezeqëm, a? Prit që aty prek e pak kvaqilën, ne ta u shpecin motori. E ku prek u kvaqilën, po më shtini... Ma bon... Shkojmë aty... Anan, didit, u kry kjo. Didit! Anan, didit, që ko... U kry! Qura Petra është poshtë! God damn it! What's happening? Edhe unë në rrash poshtë eqës. Po këtu dufte me fryj, veç fryj e gaz sa ma shumë burë. Jo, dhëm penali, s'ti. Jo, ish më senal, besom, ish më senal, fryje, sot mujsh. Fryje. Unë e kryva. Që ta shkau t'u pun zetarno, vetëm këshyre në aty spektator. Arshe. Endrito. Endrito. Ku, tre tjeni aty ofrej. Oh, treshi përsheshi në aksion. Ku e more ti që t'kjerë, more Endrit. Në kod plen, haj. A, dhe edhe pak që t'u në kthejës në zema, shtyje. Bravo! Aaaa, shit, ta dhivësha, kirin. Të jemi më pushime. Shkoj me gore në rodhes. Kejtë shtu first, ta? Qa këtu i krytëm që do dy gora edhe jena të shku e gjetëm një moder. Qëtu qa o të jep pare, shuk i të jepi pare, i kam lirë një aht. Edhe na pëtëna me shku, une e ndriti i shala mundë me mbri me morë në i pare, a e ndriti? Qeqerimi, qeqerimi. Këtë një give me some money. Sir, can you give us some money? We are YouTubers. We have both 10,000 subscribers. Make it video. We are making a video right now. We are coming online. To you. Opa, mos i thuj se thot, a, me mdojnë online, a? Ftyra? Thot, ma bojnë bank. Kon me thirë shukit ashtë? Se di, thuj, teleport me. A, jo. A, se tash kur shkurim në aty i qeta petaj. Sko qara. Ja që saltin goj. Shkoj. Ra moderi, po mdoket. Jo, që tu është Alex Underline Sport. Që e më të orbe motor, vlo. Që këj motor i shpejt, që ashtu. U të nisa me mini Cooper. Krejt. Ku, me bo me në tu në deja tjetë desa. Që unë e vitë marë, ku je? Që e ku jem të më shë aty, bat. Qa që për në tërë. Ta shpejt e të jetë që tash, a? Tash s'po muj me hec, po mdoket të më ka mara i moderi. Mirë të ka bo. E ka nëllë motorin, ej. Qfar fati, që është të ka nëllë ty, e? Po, be. Qfar fati shuki, ej. 30 milion i kaj edhe për marin gjinja për jepin pare. Qa me buhune me 6 milion? Qa me buhune me 2? Më së pëtëj me cërë, be. Që është ka bo njeri për pare, e në tonë krejt detin për pare. Kur shë ka vjen, e jetu arë ti me mora? Kisha në tu e që rane. Tu ka ti? E ti tu në tu, o? Si, e ki. Eee, s'ma gali. E ti tu në tu? Në ti me swimming. Swimming. Hello. Hello. O, fail tu mërë, vlo. Ja. Qa e erë dhe adhone. Hajde merëm, dikush. Qështë këtë marë? E së në to. Ngrej e shame këna. O, anë një pare, bat. Qo ka të me nashkel kjoj. Sa pa lirë ta që shakonu në të pika për që me bo. Fati. O ka do me na mytë këtë djallë. U këtë hartën pare e ka mushej. Jo, unë e kujtë. Që që ka qitë ej, mo e ka qitë volëroj dire. Po dhe që aty qëtin mena dhe t'je pare, unë dhe që aty kesh. Po mytë i njeri që kë mojikë sobre.
Po dhe, që qertas... ashtu pëthomu në, që ka pëqit të në këtu pare. Ha, që anije në ku ma ka qit e. Që jo anije, unë arva me që ata njetës mërë, di gjysh. A jo, mërë, një tjetër ma ka qit që tu. Mërë mu batë që e erda. Ta manë ka vro kjo me kohë, që kjo mikso. Te mikso të vro njerëzi. A te ta shëvrojmë në. Ta shumë i hinë nuja me që. Shkejmë të i bo, o myti. Hajde, ku ka qit e? Ku ka qit? Po, në qytet. Jo, mërë. Qa ka rinë që kjo mikso qëtu mërë burë? Kë është ej? E mura njën. Për zëtë ne, që tash drute leshit... Tull kjo Aleksi, kur gjo, ra, ra moderi. Aleks, po... Ska, mo mikso e palova. A e dun moderi, bun? Dun moderi. Ku... Ja futëm banë. Bu e ta mo në erë dhe unë e po dalin. Shuj se i bonu në do milion. Pas ka pa duf me i hisëve, bun. Me marë ju pare, se... Ka jeni ju? Unë e në Malta, shpovi ka ti. Ajo në mënoha mirar shkurt, ndull ma gatë. Ku shumë ta këtu, vla që e më putu në tu, ha? Që ki mikso. Ton të arë për mërë. Zdumet marë, zdumet marë. Hajde mërë mu pat, hajde mërë mu. Ku je? Qa ku jem të plazha këtu, e dhe. Po s'kom që ka betë marë pat. Pa i di që hajde mërë mu. Hajde, hec, hec cip qëtu. Hec sa s'na kanë vrë ata. Dishen ata. Hajde. Jun t'u vronë ndrë me zveti. A dhe bat si vrojnë. Shmifot bravo bitch. Une, bravo. Që ba bat si torë. A dhe gjuje ti që ta miksen. Mos na fut zoll a i pja tyt. Na fut zoll. U është, vit qëm. Si a pja fat bas për zoll. Ta shë marë, jo më. Afro pak ma shumë. Qa tonë o dika. A që në... Sa mirë që e moderi tash na ikëve. A po një kakë në gëto? Ta shkeli, bat. Mabre? Mabre se na myte. E myte ato. Se e po ta në shaj. Po e po ta në shaj edhe mu myte. Ja futa i plumune. Shkaj dhe me anije. Ka o ta shaj, cili o a i tash? Te barë hebi sniper. Se ne ta shtej. Hade kryoni nejsan. O... O, pete myta? Po... Ruj ba se qa nej po del. O, ruj për mas, që ku i ki këto tjetër për mas? O, ruj ba se që ku i ka qit? Ku i ka qit? Që i për para te, që në ardhë. O, ka gjunë? E myta. E ja fute snajpa? O, la, dhe ato heavy sniper. Mirë. Qëkoj ka qit tash? E shumë lërë nga qit. Ate të qaj. Nuk e shumë lërë. Shumë ofrë këka. Një e... Një e në gjeva. Tash këtë deshti mu kapë me neve. Tash dhe t'jam bënë bëtha. Ate poshtë është. A që poshtë. O ka du me ikë tash. Mëse le. Adi sholla e kapë që kjo bombe. Kusht, ikë bursë e policia në tonarë. Bra. Nështë të ti kom gjithë do pljume edhe ty, po s'kom që ka me t'bo. Këto në e qiti po ketë. Po, që janë e ka qitë ketë. O ka do me marë një anije që ty. Hadë adi shkuem më stelorë. O ka do me ikë. Adi shkuem. Nështë ka do me dalaj, se u dalë një vend. Ti hi zollë, bac. O ka në tonë ndohë këtë. O. Le. Jo, s'ta kom leon gjallë, atë të kom pokë. Le tashojmë njëre ka është. Tu në tu, bac. Jo mërë ndërruj, jo? Ndërruj, valan. Tash s'koqare pa dollë. Po dhe, se lojmë na. Qyshtu mund me majtë që ka shumë nëjse. Mëse ko ato përruj. A di që e kryin atë mision që e ki? A mund është a? Po, është ajo me marë, po, kër e kryin i mision e merë.
C'è, c'è, c'è qua. C'è Tull. Ah! Ah, se t'ha scocciore. C'è Tull, c'è Tull. Oh, per so. T'ha scocciore pa don plojaj. Ka do me ik. Që bëjt se së dalë, bat. Po, po, e skoqare pa dalë, a i pa hongër edhe një vdekjes. Së të pështu. Qa, dulë. Ku? Janë gjeva njo. Shkaj! A di ku e ka shtu policia. Ku e qëtë tash, ku e qëtë tash, mëne. E ka shtu. Jo, që e ka qitë, që nëllë ati. Që nëllë, nëllë e ka qitë. Po, që pësha. Janë gjeja. Ku, mëne? Prëmja! Që në njërë, ku ma qëtë, ku ma qëtë? Që atje në elba, të kojë ka qitë? Ku mërë? Në elbë, ku i ki? Që në ardë? A ne i ku dhe elba, s'ka qëtë qëtë ashtë? A ne, a ne. Ne qokë më mërmendje se ka përqy që kjo fani, që mërëm pak me qëta që u mytëm. Që e kemë bu? I kemë kombinu vetë që shtu një dy gara edhe pak të zë band. Që bëtë të njërë, që dhe njërë? Ku? Gjeja? Ku pëshe mërë vë? Shkoj! Ej, shi e video nashme! Nësë ju ka përqy dana mi bo 700 lajka për me vazhdu me këto. Youtubera, falënderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka përqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem!